Përmirësimi i situatës ekonomike në vend është sfida kryesore e qeverisë së re të kryeministrit Edi Rama, por për të arritur këtë duhet një analizë thellë dhe gjerë për situatën aktuale të ekonomisë, duke nisur me pasqyrimin e situatës reale të ekonomisë së vendit dhe më tej përgatitjen e reformave të domosdoshme për përmirësimin e performancës ekonomike në vend. Kryeministri i ardhshëm Edi Rama në rrjetin social Facebook me anë të një shkrimi me titullin Në rrugën e rilindjes ekonomike paraqit hapat për të arritur synimin e qeverisë së tij për mirësimin e situatës ekonomike në vend. Për këtë Zoti Rama thotë se një audit i jashtëm dhe i pavarur, i cili do të bëjë analizën dhe do të nxjerrë të dhënat aktuale të ekonomisë së vendit, është themeli i kësaj reforme. Në shkrimin e tij në Facebook, Zoti Rama paraqet për herë të parë piketat e projektit që sipas tij do të transformojnë rrënjësisht sistemin e raportimit financiar të sektorit publik në Shqipëri, si dhe do të përgatisë Shqipërinë për të arritur standardet europiane të kontabilitetit të sektorit publik. Arritja e kësaj analize sipas Zotit Rama do të realizohet nëpërmjet katër hapave, ku në fillim do të bëhet verifikimi dhe analiza e ekonomisë aktuale, më tej do të ndërmerren reformat ligjore dhe administrative për përmirësimin e situatës ekonomike. Hapi i tretë për kryeministrin e ardhshëm do të jetë raportimi financiar sipas standardeve ndërkombëtare, ndërsa të gjitha këto hapa do të kontrollohen nga një audit i jashtëm dhe i pavarur i cili do të monitorojë financat e qeverisë së tij. Raportimi dhe auditimi i financave publike sipas Zotit Rama do të realizohet në transparencë të plotë, si dhe cilësi në vendimmarrje.